Gjithmonë Edi Rama është hajdutëri, po është projekt kriminal, sepse duke shëmbur këtë vlerë historike, ai do të lajë paratë e krimit dhe të drogës për përfitime të pastra 205 milion dollar. Ka pasur një garë direkte për Edi Rama dhe klientët e tij. Ku është gara? Cila është gara? Unë nuk kam parë gjë, sepse çdo gjë bëhet në errësirë, sepse këta përdorin metodat e sigurimit të shtetit, sepse andej vinë. Ndaj dhe kjo kontrat besimi në disë dy palve, kalon për te i kësaj, sepse parlemron dhe gjdo privat, gjdo kompani private, e cila do të veproj që nga ky moment i publikimit të kësaj marveshje, ku kompanit private që kanë ndërmënd të shëmbin godinën, apo të ndërtojnë bigër madhat e saj, gjithse cila për tyre është e para lajmëruar. Faktisht menduar që kjo marveshje të jetë, jo thjesht një marveshje besimi apo një pakt për teatrin, po të shkoj edhe të marrë vlerë edhe juridike? Sigurisht, këtu janë afatet, janë të përcaktuar ai qartë që ditën e parë që Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar do vinë në qeveri, janë hapat e përcaktuara muajin e parë se çfarë do bëhet, që muajin e parë me anë të një VKM-je do t'i rikthehet statusi monument kulture, të cilin ja ka hequr Edi Rama në 2017-ën qëllimshëm për ta shembur teatrin dhe për ta rrëmbyer atë.